Loredana na tregon sa bose është, madje i thot stop pasuris. Loredana është një nga reperët më të suksesshme të momentit dhe madje nga të vetmet vajza që është pozicionuar fuqishëm në fushën e repit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumë çmime ndërkombëtare, shumë djegës në Instagram dhe të gjithë përkthehen në shumë para. E megjithatë duket se Lori po tengopet me pasurinë e saj derisa ka ardhur një moment dhe thot: "Stop lekëve." Këngëtarja e njohur ka qenë shumë aktive dhe në tregun shqiptar me bashkëpunimin e saj me Noizin, me të cilin u përfole edhe për një histori dashurie. Ndërkohë, historia e saj me Mozik është tashmë e shkuar e harruar.